Për sa i përket raportit të Bankës Qendrore të Kosovës, mund të thuhet që është natyrisht si gjithherë raport që reflekton në mënyrë goxha të saktë gjendjen në ekonominë e Kosovës përgjithsisht me një informat të nevojshme dhe të domosdoshme për rrjedhat ekonomike globale, veçanërisht në Eurozonë, dhe mendoj që në këtë drejtim ky raport i përmbush kriteret që duhet të përmbush një raport i Bankës Qendrore, por në aspektin tjetër, diçka që do duhet të ishte e pritshme nga Banka Qendrore e Kosovës është që të na tregoj se cilat politika do të ndryshoj ajo kafshi kësaj situate të rënduar ekonomike. Sepse këtu paraqitet, domethënë realisht, se si trendet negative që janë në rrjedhat ekonomike në Kosovë përgjithësi. Edhe pse ka rritje në disa aspekte, siç është për shembull rritja e bruto produktit vendor, prapë e shohim që veçanërisht në sektorin financiar trendet janë negative, pra janë në rënje. Ndërkohë që Banka Qendrore na raporton këtë, thuati është një institucion ose një them ashtu organizatë jo qeveritare e cila ka për detyrë si në formë të institutit të na përcaktoj gjendjen, por jo të na tregoj se kompetencat ekzekutive të saj siç do t'i përdor për ta sanuar këtë gjendje, sepse është institucioni më i rëndësishëm ekonomik në vend. Dhe si i tillë, ky nuk duhet vetëm të vëzhgoj nga anash, por të ndërmarr masa në mënyrë që këto rrjedha ekonomike të shndrohen ose të riorientohen në të mirë të vendit. Kisha dashur të ngres vetëm 2-3 çështje që kanë bëjnë me raportin e që tregojnë atë që thash më herët pra për rrjedhat ekonomike në vend. Thuhet në përmbledhjen ekzekutive që rritja reale e prodhimit bruto të vendit ka arritur ose vlerësohet, siç thuhet këtu, të ketë arritur në 2.9% gjatë vitit 2012. Por kjo është në shpërputhje me ato që na thotë qeveria. Dhe rrjedhimisht këtu nga ky kuvend mendoj se duhet të tërhiqet vërejtja edhe një herë qeverisë, ekzekutivit, që të mos luaj publikisht me numra. Sepse të gjitha ato projektime të rritjes ekonomike dhe madje edhe në fund vitit kur premtojnë që për vitin që ne lam pas, përkundër të gjitha institucionet tjera që thonë që rritja ekonomike ka qenë më vogël, ta insistojnë që ka qenë më e madhe, mendoj që kjo po e shkakton një lloj hutie në vetë ekonominë e vendit dhe kjo nuk i sjell kurfar dobi ekonomisë së vendit, përkundrazi ajo e shkatron çfarë do lloj planifikimi që mund ta ketë dikush ose për të investuar në vend ose për të rritur, domethënë, aktivitetin e vet ekonomik, për shkak se nuk mund të bazohet në një situatë ku informatat janë të sakta dhe në të cilat ata mund të llogarisin apo të kalkulojnë aktivitetin e tyre ekonomik. Po ashtu në këtë raport thuhet që investimet e huaja direkte ka shënuar rënje gjatë vitit 2012, edhe çka është më me rëndësi mendoj unë edhe më indikativ për gjendjen ekonomike të vendit është që edhe kredidhënia ka qenë më e reduktuar gjatë vitit 2012, gjithherë krahasuar me vitin 2011, dhe kjo sipas raportit të Bankës Qendrore ka ardhur për dy arsye kryesore. Njërin anë se është ulur kërkesa për kredi, gjë që mund të kuptohet për shkak të uljes përgjithsisht të ardhurave për familjet apo për ekonominë e vendit përgjithësi, por edhe për shkak të shtrëngimit të kritereve dhe standardeve të aplikuara nga bankat. Dhe në këtë drejtim konsideroj që ky sistem bankar, i cili kur nuk ka qenë sistem bankar i cili e ka kredituar përcëmbari ekonominë e vendit, tash po shkon duke u bërë edhe më shumë rigoroz ndaj ekonomisë së vendit dhe në këtë drejtim pra duke u bërë edhe më shumë barë në shpinën e qytetarëve të Kosovës. Ndërkohë që menaxhon me kursimet tona dhe me depozitat tona, këta e kanë shtrënguar edhe më shumë kredidhënien dhe në këtë mënyrë po e shërbejnë edhe më pak ekonomisë së vendit. Dhe mendoj që ne duhet përfundimisht ta ndalim këtë vlerësim që e kemi pozitiv po e dëgjoj nga disa deputetë dhe nga kryesisht nga opinioni i përgjithshëm nganjëherë, vlerësimin ndaj sistemit bankar duke e bazuar vlerësimin pozitiv në profitin që realizojnë bankat. Unë mendoj që ky nuk duhet të ishte problemi edhe preokupimi ynë si shtet. Preokupimi ynë si shtet është që në çfarë mënyrë dhe në çfarë mas sistemi bankar edhe bankat komerciale po e kreditojnë ekonominë e vendit. Ky do duhet të ishte preokupimi jon, e veçanërisht preokupimi i Bankës Qendrore të Kosovës. E jo në ato të brengosmi ne nëse bankat që operojnë në Kosovë po kanë profit të mjaftueshëm apo jo. Për shkak se ky është problem që e kanë bankat, jo është problem që e kemi ne si institucione politike. Po ashtu në raport thuhet që është vërejtur rritja, edhe pse nuk është rritje shumë e madhe, po është trend në rritje i kredive të këqija, për kredive që nuk kthehen nga qytetarët. Dhe ky është po ashtu një prej indikatorëve më të mirë të varfrimit
të qytetarëve në përgjithësi dhe varfërimit të ekonomisë. Për shkak se këto kredi nuk po kthehen jo pse njerëzit po duan të ikin obligimeve që i kanë, po nuk po kthehen për shkak se thjesht nuk po mund të përmbushin këto obligime. Pra të kredive që i kanë marrë më herët dhe që tash për shkak të vështirësimit të gjendjes ekonomike dhe sociale në cilën jetojnë, nuk po kanë mundësi me i kthy këto kredi. Dhe ky është indikator i qartë i cili do duhet të përdorej nga institucionet ekzekutive të Kosovës, në veçanërisht ekzekutivi, pra qeveria, dhe veçanërisht Banka Qendrore e Kosovës, në mënyrë që të ndërmerren masa urgjente për ta përmirësuar rrjedhën ekonomike dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Përndryshe, këto indikator po na tregojnë që Kosova në vend se të zhvillohet ekonomikisht, po shkon drejt rënimit ekonomik dhe drejt mjerimit social. Këto indikator që i paraqet Banka Qendrore në raportin e vet, edhe tjera që po i shohim dhe po i dëgjojmë për ditë, po tregojnë që ky vend e ka marrë te poshtzën ekonomike dhe si të tillë për shkak të politikave të qeverisë do ta dërgoj vendin në një stagnim total ekonomik, prej të cilit vështirë do ta kemi rikuperimin. Prandaj mendoj që duhet të përdoret ky raport i Bankës Qendrore nga gjithë ne, po veçanërisht po e them nga ata që kanë përgjegjësinë në mënyrë që t'i hapim syt dhe t'i ndryshojmë politikat ekonomike, sepse me këto politika të aplikuara nga kjo qeveri dhe qeveritë e mëparshme, qartazi nuk po kemi sukses. Pra janë politika të dështuara dhe nëse ne insistojmë në zbatimin rigoroz të një politike të dështuar, kjo ose tregon që vërtet po ja duam të keqen vendit, ose tregon që nuk marrin vesh fare nga këto çështje. Po cila do qoftë e vërteta për këtë qeveri, mendoj që në të dyja këto kjo qeveri duhet ndrohet. Faleminderit.